keni parë këtë situatë dhe sa problem është për ju gjithë kjo përmbytje që po ndodh në këtë zonë? Atëherë, situata padyshim që është emergjente, është tashmë dita 4 e rreshjeve dhe padyshim që qytetarët ndodhen në izolim të plot dhe kryesisht në zonën e Maleceve ku ndodhemi aktualisht, dhe të cilët janë totalisht të shkëputur nga pjesa tjetër e njësisë administrative, pra për të lidhur me Torovicën, me Baldrenin apo dhe me qytetin e Lezhës. Janë afro 50 familje të cilat janë totalisht të shkëputura pas një lloj mbështetje, pas një lloj ndihme, pas janë në izolim të plot. Në fakt duhet në nënvizuar sepse kjo është një zonë ku edhe në kohë të komunizmit kanë qenë në internim këto banorë, sepse është quajtur pikërisht kampi i internimit, kampi i Malecajve, por edhe sot në 2022-shin të ndonë në izolim apo në internim mund t'i quajmë ndryshe nga rilindja. Çfarë po shkakton këtë përmbytje? Se s'po zgjedh një zgjidhje. Patjetër zgjidhja nuk ka si gjehet për sa kohë që kryeministri i vendit nuk ka vëmendje tek qytetarët. Është e domosdoshme që në pikërisht në Baldre të ndërtohet një hidrovor i ri, hidrovori i Baldrenit, pasi ai aktualisht që është nuk arrin që të kryej funksionet për të eliminuar apo evituar përmbytjen. Ky projekt në fakt është në vitin 2011 që është kërkuar që në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike, por Edi Rama ka projekte të tjera, investime të tjera apo mashtrime të tjera për të vjellur fonde publike dhe nuk investon në hidrovorin e Baldrenit që është jetike dhe emergjente për të mos shkaktuar përmbytjen në gjithë zonën e Torovicës. Gjatë vizitës dje, kryeministri Rama tha se mediat janë ata që po e zmadhojnë faktin e tyre për mbytje, si pas ti nuk janë kaq të mba sa që transmetohen nga ana e mediave. Si të gjykoni? Absolutisht, shiko, të gjykojmë ato që farë thotë kryeministri Rama do t'ishte një kohë e humbur, mendoj unë. Pa dyshim që mediat pasqyrojnë realitetin, dhe unë gjej rastin t'i falenderoj për prezencën e tyre, për paraqitjen në kohë reale të situatës, duke u gjendur pranë qytetarëve dhe duke u bërë zëri apo përcjellësi nevojave dhe problematikave të tyre. Është e turpshme se si kryeministri Rama tenton të godasë mediat pra fjalën e lirë të cilët bëjnë zërin e qytetarit. Dhe është përsëri po aq e turpshme që dhe bashkia në të njëjtën kohë ju bashkua goditjeve publike të kryeministrit Rama ndaj medias së lirë. Së fundi cila do ishte thirrja për institucionet që tu vinë në ndihmë këtyre banorëve? Absolutisht, ne kemi kërkuar më herët në fakt që shpallja e gjendjes së emergjencës dhe fatkeqësisë natyrore duhet ishte bërë dhe duhet bërë fakt. Por kuptohet që ata nuk e bëjnë sepse nuk duan të paguajnë shpenzimet dhe të gjitha dëmet ekonomike, materiale dhe të prodhime bujqësore që u bëjnë qytetarëve. Absolutisht apeli im është që institucionet të lënë propagandën, të lënë shohun mediatik, të vinë sa më afër qytetarëve, të ndihmojnë, të mbështesin me ushqime, me veshmbathje, por mbi gjitha ju bëjmë vlerësimin e dëmeve nesër, pasi këtu prodhimet bujqësore dhe tokat, të cilat i kishin të mbjell me grur, janë tashmë të dëmtuara për shkak se përmbytja është në ditën e katërt. Dhe nuk dihet se sa do të zgjat. Po, zonja Metalia, e kam një pyetje të lutem. Më dëgjoni? Po. Këto 50 familje të cilat janë të izoluara totalisht, çfarë po bëhet diçka për ato dhe a ka patur emergjenca mes tyre? Në fakt emergjenca ka ardhur dje për të ndihmuar që të kryeshin, siç e tha dhe gazetari më herët, rritet mortore për një banore të zonës, e cila ishte pamundur që të transportohej për banesën e fundit dhe ishte e domosdoshme ndërhyrja e emergjenca civile dhe forcave të ushtrisë për të bërë të mundur kalimin në këtë zonë, domethënë për sa kohë që janë totalisht izoluara. Ndërsa për sa i përket familjeve, deri në momentin që flasim, nuk ka pasur asnjë lloj mbështetje nga ana e institucioneve shtetërore. Askush nuk ka ardhur të pyes nëse kanë nevoja për ushqime, për ilaçe, për veshmbathje apo gjëja gjallë për ushqime apo për çfarë do lloj gjëje tjetër. Absolutisht zero mbështetje nga ana shteti deri në këtë moment që flasim. Falenderoj shumë për informacionet dhe për intervistën që përcolle për ne dhe për gazetarin Andreka. Faleminderit juve.